Kapiteni i Kombëtares, Berat Gjimshiti, i dha fund aventurës 10-vjeçare me Atalantën, teksa nëpërmjet një reagimi të gjatë në Instagram, ka prekur me fjalët e shkruara, duke falenderuar çdo bashkudhëtar të këtij kapitulli fantastik në klubin italian. Lideri kuqezi do të nisë tashmë një aventurë të re te Al Diriyah, në Arabinë Saudite. Statusi i plotë i Gjimshitit. Arrita në Bergamo 10 vjet më parë, si një futbollist i ri, me një ëndërr dhe një dëshirë të fortë për të vërtetuar vlerën time. Sot largohem, duke e ditur se ky vend më ka dhënë shumë më tepër sesa futbolli. U rrita këtu si lojtar, si burrë dhe si baba. Familja ime u rrit këtu. Bergamo është bërë shtëpia ime dhe Atalanta është shumë më tepër sesa një ekip. Gjatë këtyre 10 viteve, kemi përjetuar fitore, humbje, net të paharrueshme dhe gola që ndoshta dikur vetëm i ëndërronim. Por ajo që do të marr me vete më shumë se çdo gjë tjetër, janë njerëzit. Shokët e mi të ekipit. Trajnerët, i gjithë stafi, çdo person që punon për këtë klub, familja Percassi, tifozët tanë dhe të gjithë njerëzit e Bergamos. Faleminderit për besimin tuaj, për mbështetjen tuaj, që luftuat përkrah nesh dhe që më bët mua dhe familjen time të ndihemi pjesë e diçkaje të veçantë. Asgjë që kemi arritur nuk na është dhënë. E ndërtuam së bashku, me punë të palodhur, sakrificë, disiplinë, zemër dhe atë mentalitet që e bashkon thellësisht Atalantën me qytetin e saj. Sot fillon një kapitull i ri, por ka vende nga të cilat nuk largohesh kurrë vërtet. Mund të largohesh nga një ekip, mund të largohesh nga një qytet, por ne mbajmë një shtëpi brenda vetes. Faleminderit për gjithçka, Bergamo. Faleminderit për gjithçka, Atalanta. Për gjithmonë në zemrat tona. Ernest Muçit i është shtuar simpatia te tifozët e Trabzonsporit, pasi vendosi të dorëzonte numrin 10 për Mohamed Salah. Mesfushori me tipare sulmuese mori më pas numrin 7, duke na kthyer pas 30 vite për një nga historitë më të famshme të fanellave. Ishte David Beckham që shpërtheu në sezonin 1996-97, duke fituar simpatinë e të gjithëve te Manchester United. Asokohe mbante numrin 10. Më pas u thirr nga trajneri Ferguson, i cili i komunikoi vendimin për sezonin e ri. Blerja e re e United, Teddy Sheringham, do të merrte numrin 10. Në anën tjetër, Beckham do të mbante numrin 7, i cili ishte lënë bosh nga Eric Cantona. Me Beckham u kthye në trend, ndërsa më pas e mori Cristiano Ronaldo pas largimit të legjendës së Anglisë. Kështu edhe u bë fanella epike e United. Muçi dje e mbajti për herë të parë veshur fanellën me numër 7 te Trabzonspori. Ndaj Goztepes në miqësore ia doli të asistonte. Myrto Uzuni ishte protagonist absolut i fitores 3-0 të Austin përballë Puebla në turneun Leagues Cup që zhvillohet me skuadrave më të mira të MLS dhe atyre të kampionatit meksikan. Futbollisti i kuqezinjve shënoi të tre golat e ndeshjes me realizime spektakolare, ku njëri ishte me goditje dënimi e një tjetër me një gjuajtje fluturimthi po aq të bukur. Falë kësaj paraqitje, Uzuni u vlerësua me notën shumë të lartë, 9.9 nga SofaScore, falë statistikave që kishte regjistruar gjatë ndeshjes, ndërsa u përzgjodh edhe në formacionin e javës së dytë të turneut në fjalë. Situata e Kristjan Asllanit në radhët e Interit padyshim do të shqetësojë trajnerin e kombëtares shqiptare, Rolando Maran dhe të gjithë tifozët kuqezinj. Por edhe në Itali, mosprania e tij në turneun e Interit në Azi ka krijuar shumë paqartësi rreth lojtarit. Edhe vetë e përditshmja sportive italiane Gazzetta dello Sport i ka kushtuar një artikull futbollistit me titullin "Inter, ku ka përfunduar Asllani", ku qartëson disi situatën e tij. Pyetja është legjitime dhe herë pas here lind. Ku ka përfunduar Kristjan Asllani? Edhe ai është listuar si lojtar i tepërt, por ndryshe nga Fratezi dhe Pavard, lojtarët e tjerë të Interit në dalje, mesfushori humbi turneun aziatik për shkak të një dëmtimi të pësuar gjatë kampit të parë stërvitor në Gjermani, por në përgjithësi, ai është jashtë projektit teknik të Kivus. Asllani qëndroi të stërvitej në Itali, në pritje të një sistemimi. Duke iu bashkuar zikaltërve në vitin 2022, ai kurrë nuk arriti të imponohet si titullar. edhe pse kishte zëvendësuar Çalhanoglun në disa raste, veçanërisht kur turku u lëndua. Ish-lojtari i Empolit, i blerë për 14 milionë euro, ka qenë në treg për disa muaj. Sezoni i kaluar ishte i vështirë, së pari në Torino, me 15 paraqitje gjithsej deri në janar, dhe më pas te Beşiktaş, ku shënoi dy gola në 14 ndeshje gjatë 6 muajve të fundit. Asllani u rikthye në bazë, duke qenë i ndërgjegjshëm se do të duhej të largohej nga Appiano Gentile. Në miqësoren e parë të sezonit, Kivu e vendosi atë në qendër të mbrojtjes. Kjo zgjidhje u diktua nga mungesat e ndryshme në atë pozicion për shkak të Kupës së Botës dhe tregut të transferimeve. Është një tregues i qartë se ai ka qenë prej kohësh jashtë planeve për të ardhmen. Me fjalë të tjera, Asllani është i tepërt, po kërkon një sistemim të përshtatshëm, mundësisht të përhershëm. Çmimi është rreth 10-12 milionë euro. Mund të jetë një transferim i ditëve të fundit të merkatos, shpjegohet në artikullin e gazetës italiane. Myrto Uzuni ka qenë protagonist absolut i fitores së Austin në Leagues Cup, turneun e përvitshëm që zhvillohet mes skuadrave më të mira të MLS dhe kampionatit meksikan. Sulmuesi i kombëtares shqiptare ka shënuar tre golat e fitores 3-0 të skuadrës së tij ndaj Puebla. Në turneun ku marrin pjesë 18 ekipet më të mira të secilit kampionat, dje luhej turi i dytë i ndeshjeve dhe Uzuni bëri protagonistin absolut të duelit që u zhvillua në stadiumin e skuadrës së tij. Sulmuesi i dha avantazhin skuadrës së tij që në minutën e katërt të takimit, falë një goditje dënimi të cilën ai e ekzekutoi në mënyrë perfekte. Vetëm tre minuta më vonë erdhi goli i dytë, ku ai u shfaq si një gjahtar zone për të çuar sferën në rrjetë me një depërtim në qendër. Më pas Uzuni plotësoi tregolshin e tij në minutën e 33 të takimit, kur pas zhvillimit të një goditje këndi, shënoi me një gjuajtje spektakolare fluturimthi, duke vulosur që në pjesën e parë të ndeshjes fitoren 3-0 të Austin. Skuadra e Sionit triumfoi me rezultatin 3-2 ndaj Vaduzit, në ndeshjen e javës së tretë në Superligën e Zvicrës. Rrugën e rrjetës për Sionin në këtë përballje e gjeti edhe futbollisti shqiptar i Kosovës, Donat Rrudhani, i cili në minutën e 21, me një predhë me të majtën, tundi rrjetën e portierit Shafran, duke sjellë barazimin e përkohshëm. Ky ishte goli i dytë i 27 vjeçarit në tri ndeshjet e para të këtij sezoni të ri. Duket se Rrudhani e ka nisur sezonin në mënyrën më të mirë të mundshme me skuadrën e Sionit, që në tre ndeshje ka marrë 6 pikë. Fisnik Asllani ishte drejtuar për te Leipzig, ku akordi ishte arritur këtë javë. Klubi gjerman do t'i paguante Hoffenheimit plot 30 milionë euro nëse Asllani do të kalonte testet mjekësore. Dështimi i transferimit ishte tronditës, për më tepër për faktin se u përmendën testet mjekësore. Bomberi i Kosovës ka postuar një foto përmes palestrës dhe në tekst shkruan: Nuk do më ndaloni, premtoj. Asllani duket më i motivuar se kurrë. Më parë për të janë interesuar po ashtu Dortmundi e Barcelona. Bujar Pllana refuzoi të luajë me Lechia Gdansk në Poloni, ndërsa janë zhvilluar tri javët e para të kampionatit në kategorinë e dytë. Tashmë, klubi ka pranuar të ndërpresë bashkëpunimin, pavarësisht se Pllana kishte edhe dy vite të mbetura kontratë. Mbrojtësi i kombëtares shqiptare mori vendimin drastik pas rënies nga kategoria, ndërsa klubi dha dritën jeshile së fundmi. Vetë trajneri Vladislav Lupashko tregonte prapaskenat dy javë më parë. Tekniku i Lechia Gdansk u shpreh se Pllana refuzon të luajë. Ai mendonte se ka gjetur ekip të ri, apo se nuk është paguar dhe nuk pranon të luajë në këto kushte. Për më tepër, shtoi se klubi do e dënojë për sjelljen e tij. Pllana ndërkohë është në gjendjen e duhur fizike. WP Sportowe Fakty raportoi dy ditë më parë fjalët e tjera të trajnerit, që shtonte se Pllana ka oferta, dhe po ashtu sugjeronte klubin që t'i hapte rrugë largimit. Dje ishte gazetari Tomasz Galinski ndërkohë që u shpreh se ndërprerja e kontratës ishte me marrëveshje, ndërsa Pllana tashmë është lojtar i lirë. Stavro Pilo ka firmosur kontratën e re me AEK-on e Athinës. Bëhet fjalë për një kontratë të vlefshme deri në vitin 2030. Pilo ishte risi për kombëtaren këtë vit. Trajneri Silvinho e ftoi për krahun e majtë të mbrojtjes, pikërisht në fazën play-off të botërorit. I lindur në Rodos, Pilo regjistron dy paraqitje me fanellën kuqezi. Duke qenë se kishte edhe vetëm një vit të mbetur kontratë, kampionët e Greqisë u siguruan për të ardhmen. AEK e afronte Pilon në verën e vitit 2023. Tashmë, besimi tek ai është i plotë. Sezon i ri, probleme të vjetra. Kjo është sërish tabloja e sulmuesit të Shqipërisë, Armando Broja. Ndërsa Burnley luajti kundër Notts County për raundin e një të 64-ave në Kupën e Ligës Angleze, e njohur si Carabao Cup, emri i lojtarit të kombëtares nuk gjendet asgjëkundi, madje as në stolin e rezervave. E paqartë nëse ka të bëjë me zgjedhje teknike të trajnerit Hayen apo ka shqetësime fizike për 24 vjeçarin, ndërsa nuk është mbyllur merkatoja e verës, emri i Armando Brojës qarkullon për të lëvizur nga Anglia, i lidhur me kalimin në Serie A. Në një prononcim të shkurtër për mediat, mbrojtësi i kombëtares, Mario Mitaj, ka folur për qasjen me Greqinë dhe lidhjen e ngushtë që gëzon me atdheun, Shqipërinë. Kam lindur në Athinë, por jam shqiptar. Fakti që kam lindur atje nuk më bën grek. E dua atë vend, për mundësitë që i dha familjes sime. Por e dua edhe më shumë Shqipërinë time. Jam patriot i atdheut tim. Kur shoh flamurin dhe flas shqip, ndjej një ndjenjë krenarie, ishin fjalët e Mitajt. Mbrojtësi 23 vjeçar, vetëm para disa ditësh është bashkuar me Genoa në Serie A. Aty do ku vazhdojë rritjen profesionale, pas aventurës te Al Ittihad.